Qeveria e Kosovës këtë mërkur ka mbajtur mbledhjen e radhës. Kjo mbledhje e 62-ta me radhë doli të jetë mjaft produktive. Këtë u miratuan 4 projekt ligje dhe 10 vendime të tjera. Propozim vendimi i Ministrit të Financave, Ekuran Murati, që rezervat shtetërore të përfshihen në pakon e ringjalljes ekonomike, si masa 3.8 u miratua. Qeveria gjithashtu miratoi edhe kërkesën e Muratit për ndarjen e 10 milion eurove për rezervën shtetërore. E kemi parë të nevojshme që në kuadër të pakos ringjalljes ekonomike të shtojmë edhe një masë, pra masën 3.8, që ka të bëjë me rritjen e rezervave shtetërore. E për këtë pastaj do të kemi edhe pikën tek të ndryshmet për ndarjen e mjeteve, pra në shumë prej 10 milion euro shtesë. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se së shpejti do dalë me propozimin për nivelin e pagës minimale. Po ashtu me projekt ligjin e përgatitur, sipas tij do të evitohen pasigurinë ligjore ekzistuese. Që punëtorëve pa dallim nga sektori ku punojnë të mundësohet jetë dinjitetshme, kemi filluar ndërmarrjen e hapave të nevojshëm drejt përmbushjes së një zotimi tjetër tonin, e që është rritja e pagës minimale. Me projekt ligjin e përgatitur do të evitojmë të gjitha pasigurinë ligjore ekzistuese. Ndërkohë, pas kësaj mbledhje, qeveria e Kosovës ka ripërsëritur qëndrimin e saj në lidhje me ndalesën e mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale të Serbisë brenda territorit të Kosovës. Ministra e Drejtësisë Albulena Xhiu pas mbledhjes ka dalur në një konferencë për media, ku ka theksuar se kjo çështje është rregulluar me ligjet e vendit. Qytetarët të cilët kanë dy shtetësi, natyrisht ne duhet t'u ofrojmë zgjidhje, mirë po atë zgjidhje kemi dhënë që në zyrën ndërlidhëse, pra këtu në Kosovë, apo me postë. Këto janë dy propozime që ne kemi thënë edhe publikisht, nuk ka, si me thënë, diçka tjetër në këtë drejtim. Serbia mban zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe ato presidenciale më 3 prill. Autoritetet e Serbisë kanë thënë se në dialogun Kosovë-Serbi do të kërkojnë që të lejohet edhe votimi në territorin e Kosovës në zgjedhjet e Serbisë.